Shpresoj që aleatët, opozitarët të bashkohemi në këtë mbështetje ndaj një personaliteti me reputacion të gjerë, tek i cili gjejnë veten më shumë se kushdo tjetër të përfaqësuar qytetarët e Tiranës. Ai ishte për vite e vite me radhë yll apo super yll i shfaqjes show-t më të shikuar të vendit dhe në çdo rol interpretimi i tij ishte më i pëlqyeri, ishte i përsosur. Florian Binaj është nga ata artistë që konsideron kauzat qytetare si kauza të tij. Dhe të gjithë ju jeni dëshmitarë të betejave që ka që ai ka bërë së bashku me të tjerë në mbrojtje të këtyre kauzave. Ai së bashku me bashkëpunëtorë, me ekip, kanë ndërtuar dhe paraqitur, paraqesin një nga emisionet investigative më të shikuara Piranjat. të cilat Edi Rama i tmerruar i përzuri nga televizioni ABC dhe u zhvendosën tek televizioni Syri. Pra, mund të themi se në këtë kontekst Florian Binaj së bashku me ekipin drejtues të Piranjave dhe stafin janë në linjën e parë të luftës kundër korrupsionit, kundër këtij kësaj dukurie shkatërrimtare për Shqipërinë dhe shqiptarët. Ndaj dhe dhe një herë ftoj aleatët dhe të gjithë opozitarët Ftoj qytetarët të mbështesin këtë kandidaturë si një kandidaturë që i bën nder çdo qytetari dhe kryeqytetit të vendit.